limpieza. Pentru limpieza? Curte? Përshëndetje, ju falenderoj për pjesëmarrjen. Jam sot këtu për të përcjellë rezultatet e operacionit policor të koduar në kaut 5, i cili është zhvilluar në zbatim të masave të përcaktuar në planin operacional kombëtar të koduar sundimi i ligjit me qëllim parandalimin e ngjarjeve të mundshme me pasoja të rënda kriminale. Strukturat e territorisë vendore të policisë lorë, me mbështetjen e forcave speciale RMA, janë përfshirë veprimet thelluara hetimore dhe profesionale për bërë të mundur parandalimin e ngjarjeve kriminale, dokumentimin e aktivitetit të grupeve kriminale, identifikimin e antarëve të tyre dhe vënien para drejtësisë. Falë informacioneve të siguruara dhe vërtetuara në rrugë operative për subjektin Luciano Dera alias Albano, banues në Babicë të Madhe Lorë. Në hetim nga anë prokurimin e dy veprave të rënda penale të ndodhura disa kohë më parë në qytetin e Lorës, i cili posedon një arsenal armësh, municione shoftarake dhe lëndë shpërthyese për llogaritë e tij dhe personave të tretë, anëtar të një grupi kriminal në qytetin e Lorës, të cilin atribuohet disa ngjarje kriminale. Në kuadër të këtij operacioni, i cili u zhvillua në orët e para të mëngjesit të sotëm, në rrethinat e Lorës dhe në qytet, u bë mundur kapja dhe arrestimi i shtetasit më sipër dhe sekuestrimi i një sasie të madhe armatimi për shkuar si më poshtë. Një armë zjarri snajper e kalibrit 7.62 mm e munguar në gjendje luftarake me silencator. Pjesë përbërëse e armëve luftarake për formimin e dy armëve të tjera zjarri kush snajpere. Një armë zjarri pistolet e markës Zastava kalibër 10 mm me dy përra me fishek të kopti kalibrit. Një armë tjetër pistolet me një bronzi dhe instasi për 20 fishekve kalibrit 5.6 mm. Një armë kalibrit 12 mm për dim sovjetik, dy kuti plastike me material ndihmës për mirëmbajtjen e armës snajpere, mine për 7 me celular me eksploziv plastik, 7 kallëp lëndë eksplozivin plastik të kapacitet të ndryshme 200 dhe 400 gram, 4 silencator me trup metalik me ndryngjur të zezë për armë të gjata të tipit snajpere kryesisht, dyrbi optike termike me ngjyrë ushtarake me gjatësi 41 cm me shifrueshmëri natën, 4 dyrbi optike për kush snajpere për shënjesën nga eksi, dy pal dylbi optik vëzhgimi, aksesor plotësues, shënjestra optike të armëve zjarrit, kuti plastike me 200 fishek 9 mm, sasi e madhe fishekësh kalibër 7.65, 45 krera automatiku fishek kalibër 7.62 mm, dhe një sasi shumë e madhe municionit për këti kalibër. Mira fishek luftarak, kalibrojët ndryshëm, aparatet celular që të nështrojnë ekspertizës, radiomase në valet e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, që janë sekuestruar, pajisje antene detektor për gjetjen e GPS-ve apo përqyesve, disa njësi qendrore kompjuteri dhe DVR-sh që të nështrojnë ekspertizës, numër i madh targa automjetës dhe cilësa ndryshëm makinash, maska, dhe maska silikoni me imazhin e kokës njeriut, fenelina policie dhe veshje të ndryshme. Theksoj që policia Vlorës, në bashkëpunim me prokurorinë gjatë operacionit të koduar në kaut 4 dhe 5, që finalizuar gjatë muajit shkurt, se kështu se vëzhgimi një tjetër arsenal armës zjarri, që konsistonte në 1000 me rekomand 5 kadove tritore dhe tjera që i kemi renditur në operacionit më pashme. Për këtë nga rastit siguroj, qytetarët e qarkut Vlorë dhe strukturat e policisë janë tërsisht angazhuara përkushtuara, pandaluara, evidentuara, goditur krimin në thellësi dhe paligjshmërinë. Në këtë kuadër, ftoj personin qytetarët që të jenë akoma më bashkëpunues me policinë, pasi vetëm së bashku mund krijojmë një ambient të sigurt për qytetarët. Ju faleminderit. Si u gjen rastin e alarmit? Përmendët që personi i arrestuar dyshohet se ka lidhje me grupe kriminale. Mund të japim shumë informacion apo është gjetje? Nuk mund të japim më shumë informacion. Kjo është një dalje sepse duhet të kishim dalë për shkak të arsenalit të zgjedhur, çështja është akoma në hetim dhe do kemi komunikim
besoj në ditët shpejt. I referohemi ngjarjeve të fundit kur themi të referohemi dy ngjarje kriminale që do shprehemi për to në një moment të përshtatshëm, nuk mund të dalim në konkluzion aktualist. Doktor, dëshojnë që mund përdoreshin apo edhe që mund të jenë përdorur në ngjarje kriminale. Janë të dy opsionet, të gjitha armët do të ndërshkrohen ekspertizës dhe janë marrë mos preparadimet dhe janë prova shkencore që ndërshkrohen të gjitha, balistike, teknike, ADN, biologjike. Ka një ngjarje që janë bërë në blok, dyshuar. Ky dhe subjektet e tretë janë dyshuara për dy ngjarje kriminale të ndodhura në qytetin e Vlorës kohë më parë. Keni parandaluar, mund të themi që është parandaluar ndonjë ngjarje në ditët? Mendojmë që po. Faleminderit. Faleminderit. Ce-i la? E bine.